Kalimin e rrugën Durrës-Kukës do të bëhet me pagesë. Ministri i Transporteve Edmond Agjinasto tha se vitin e ardhshëm mirëmbajtja e këtij aksi do të kalojë tek privati. Do të tenderohet brenda këtij viti dhe vitin tjetër do të kemi edhe efektet e tij nëpërmjet angazhimit të sektorit privat në mbulimin e një pjesë të investimeve shumë të rëndësishme që kanë bënë me mirëmbajtjen e rrugëve. Vitet e fundit Shqipëria ka shpenzuar miliarda dollar për të ndërtuar rrugë të reja. Qeveria thot kostoja e mirëmbajtjes së tyre është e lartë dhe nuk mund të përballohet nga buxheti. Për vitin 2015 fondi në dispozicion të mirëmbajtjes së rrugëve ka shkuar në tërsinë e tij rreth 4 miliardë dhe akoma jemi në nivelin rreth 30% të mbulimit të nevojave që ka mirëmbajtja e sistemit të rrugëve tona. Në total, buxheti i Ministrisë së Punëve Publike për 2015 do të jetë 43 miliard lekë që do të shpenzohen kryesisht në ndërtim rrugësh dhe ujësjellësash. Ndonë se Ministri i Transporteve ishte në kuvend për buxhetin e vitit të ardhshëm, deputetet kanë kërkuar sqarime për realizimin e dobët të investimeve këtë vit. Si pas të dhënave zyrtare, deri në fund të tetorit, qeveria realizoi vetëm 55% të programit vjetor të investimeve. Sepse ja ku jemi këtë vit, i kemi ato fonde dhe kërkohet një stërmundim i madh në fund të vitit për të realizuar objektivin që kemi. Kjo do thotë që ne duhet të mshojmë cilësisë së shpenzimeve. Këto para që ne ndajmë në buxhetin e shtetit për këto sektor jetik, që kanë të bëjnë drejt për drejt me cilësinë e njerëzve të mbeten po prapë aty. Edhe me aktin normativ e demonstruam këtë, por do duam që demonstruohet në veprimtari ekzekutive të përditshme.